Serbët në përgjithësi janë përpjekur fort përmes lobimit dhe shumë rezultate në arenën diplomatike i kanë arritur dhe përmes lobimit, mirë për ta dhe keq për ne, për ne shqiptarët, po them në përgjithësi, sidomos kur bëhet fjalë për çështje të ndjeshme. A është kjo një mundësi që në administratën Trump ti mund të arrish parimisht çfarë të duash përmes një lobimi të suksesshëm, po them si metodë pune? Lobimi është pjesë e politikës amerikane, është një veprimtari e rregulluar me ligj, sepse është ligji për aktorët e jashtme, të gjithë kompanitë e lobingut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të regjistruar pranë Departamentit të Drejtësisë, përmes asaj që quhet ligji FAR. Por nga kjo pikëpamje unë do të thoja që pjesa e lobimit ka rolin dhe peshën e vet dhe nuk përjashtohet në këtë rast, qoftë për sa i përket rastit të zotit Dokit apo edhe për raste të tjera në Ballkan apo në vende të tjera. Ju e keni parasysh që dhe vetë kriza e Lindjes Mesme, kryesisht ajo që ndodhi midis Izraelit dhe Palestinës, përveç interesit gjeopolitik dhe gjeostrategjik, kishte edhe shumë elemente të lobimit të drejtpërdrejtë, duke përfshirë dhëndrin e presidentit Trump që ishte me origjinë një nga si thua krushqit e tij, që me origjinë libaneze, që pati rol të madh edhe gjatë fushatës elektorale të zotit Trump. Kjo nuk përjashtohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kush ka parasysh mënyrën se si funksionon sistemi politik amerikan. Por për te lobimi, besoj që në fund fare Departamenti i Shtetit, Pentagoni dhe shumë agjenci të tjera Shtetet e Bashkuara të Amerikës vlerësojnë dhe karakterin dhe aspektin gjeostrategjik para se ndërmarrin një vendimmarrje të tillë. Qartë, ikim nga bota serbe dhe vim në Kosovë, atje ku në Senatin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është depozituar një projekt ligj i quajtur Western Balkans Democracy and Prosperity Act, i cili nuk është miratuar ende, thuhet, i cili në kapitullin e vet të 11, sa i takon marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të përfshihen, po e perifrazoj, nuk do të përfshihen në asnjë çështje që ka të bëjë me shkëmbim territoresh apo ndryshim kufish, por vetëm në njohje reciproke të përbashkët midis këtyre dy shteteve, që në fakt formalizon atë që është në fakt edhe projekti politik i Kosovës, pra shkëputja përfundimtare nga Serbia dhe njohja reciproke. A është ky një lajm i madh sa i takon pikërisht çështjes Kosovës dhe një ndryshim kursi, po themi, i administratës Trump në raport me këtë çështje? Në këtë rast bëhet fjalë projekt rezolutë të prezantuar nga Senatin Amerikan nga dy senatorë. Edhe këtu bëjmë pjesë tek ajo që quhet lobimi që ju thatë pak më parë. Megjithatë, kjo është interesin e stabilitetit rajonal, veçanërisht i cili për Shqipëria ka një rëndësi të veçantë strategjike, gjeopolitike, por mbi gjithë politikës jashtme në nivel kombëtar, sepse është shteti i dytë shqiptar në Ballkan. Kështu që unë besoj edhe në rast se ajo miratohet ose në rast se nuk miratohet, për Shqipërinë ka interes sepse tregon që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kongresin dhe Senatin Amerikan, ka zëra të ndjeshëm për shkak të asaj që po ndodh, veçanërisht në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës. Dhe një sinjal nga Shtetet e Bashkuara për të konsoliduar stabilitetin dhe pavarësinë e Kosovës merr një vlerë dhe rëndësi të veçantë gjeopolitike për Shqipërinë dhe për faktorin shqiptar në Ballkan. Qartë, që do të thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të përfshihen në një njohje të drejtpërdrejtë dhe reciproke mes dy shteteve, siç janë, pra pa ndryshim kufish, pa shkëmbim territoresh dhe këto hapjen e kutive të Pandorës që në Ballkan rezulton shumë problematike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë nga shtetet e para që e kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe kjo ka qenë pati dhe si thua rëndësia më e madhe gjeopolitike që ka pasur zgjidhja e çështjes së Kosovës në raport me faktorin shqiptar në Ballkan. Kështu që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë dilema në këtë pjesë. Ajo çfarë ka rëndësi është fakti se sa shpejt do të ecë zgjidhja dhe normalizimi i marrëdhënieve midis dhe Serbisë dhe Kosovës, dhe veçanërisht ajo që është thembra e Akilit, a do ta marrë Serbia vendimin për ta njohur Kosovën si shtet, gjë që mund ta rikthente stabilitetin në rajonin e Ballkanit Perëndimor në mënyrë përfundimtare, sepse është një nga çështjet që mban pezull stabilitetin, por dhe procesin e integrimit të dy vendeve në Bashkimin Evropian, veçanërisht të Serbisë. Shkurtimisht përpara se t'ju pyes edhe për njohjen e Kosovës nga Siria, për ta mbyllur këtë çështje fare, si duhet të jetë raporti që klasa politike në Kosovë duhet të ketë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Tani unë e di që ky është një emision më vete, e kuptoj shumë qartë, por po them sa i takon pikërisht kësaj që ne po flasim. Po besoj klasa politike në Kosovë nuk ka asnjë dilemë në raport me marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës konsiderohen partner strategjik dhe partneri kryesor mbi cilën Kosova ka ndërtuar marrëdhëniet e saj para shpalljes pavarësisë dhe pas shpalljes pavarësisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kosovë kanë rolin e shtetit mit, që është shteti më pro-amerikan po në botë nga gjitha anketat edhe statistikat dhe kjo është më se normale. Kështu që besoj unë nuk shikoj ndonjë dallim shumë të madh. Natyrisht qeveria Kurti përkundrejt qeverive të tjera paraardhëse në Kosovë është përpjekur të ketë një qasje paksa më të vendosur në raport me disa çështje që janë konsideruar tabu në Kosovë, siç është pjesa e Asociacionit të Komunave Serbe, i autoritetit të qeverisë së Kosovës në veri, që për hir të vërtetës komuniteti ndërkombëtar është përpjekur të ecë me hapa të ngadalë, duke luajtur një lojë baleti në akull, ndërkohë që Kurti dhe qeveria e tij shpesh është përpjekur të ketë një qasje më të drejtpërdrejtë, pa një lloj delikatese, siç mund t'ia ketë kërkuar komuniteti ndërkombëtar. Por gjithsesi unë jam i bindur që në çdo veprim që ka ndërmarrë qeveria Kurti, pavarësisht reagimeve që ka pasur në nivel diplomatik, po. Ai ka qenë i koordinuar veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikën, Anglinë, Gjermaninë që janë shtetet kryesore të cilët kanë mbështetur dhe sponsorizuar pavarësinë e Kosovës. Dhe e fundit, është përhapur, po themi, në media lajmi që si Republika e Sirisë ka njohur Republikën e Kosovës. A është ky një lajm i rëndësishëm në kushtet kur jemi vite kur ka ndodhur njohja e fundit, po themi, e një shteti për Republikën e Kosovës? Nga pikëpamja formale është diçka pozitive sepse Kosova i shtohet një shtet më shumë në njohjen e saj ndërkombëtare, megjithëse Kosova tash është njohur nga 144 shtete, pjesa më e madhe e shteteve më të rëndësishme po. me peshë në politikën botërore, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Anglia, Franca, ë e shumë shtete të tjera. Vendet arabe dhe vendet e lidhjes islamike kanë pasur një qasje paksa më të ndryshme për shkak të peshës dhe rolit që ka pas diplomacia serbe, duke shfrytëzuar lidhjet e traditat e tyre.